الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد الله عز وجل falenderoj Ati ndihmë dhe falje I kërkoj Përshëndetjet e përzemërta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgoj dhe gjithë muslimanëve që ecin pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sa gjindën në këtë botë. Vazhdojmë inshallah të njoftohemi më shumë në krijuesin ton, të dimë më shumë rreth tij nëpërmjet emrave të tij të bukur dhe nëpërmjet cilësive të tij të larta. Dhe kështu sa më shumë që të njoftohemi me të, të afrohemi tek ai. Dhe sa më shumë që të afrohemi tek ai, ta njohim realitetin e vetvetes tonë. Ta njohim realitetin e ardhjes tonë në këtë botë dhe ta njohim realitetin e cakut tonë përfundimtar. Allahu Azza wa Jall nëpërmjet emrave të tij I ekspozohet robërve me qenien e tij madhore. E tregon realitetin e qenies së tij. E tregon se kush është ai. E tregon se çfarë dëshiron ai. E tregon se kush është ai I cili dëshiron që të afrohet tek Allahu dhe si të afrohet tek ai. Dhe përmes këtyre emrave ne mundohemi që të shkoqisim diçka nga kuptimet e mëdha që përmban emri Allah. Nga kuptimet e mëdha që përmban qenia e tij madhështore, nga kuptimet e mëdha që përmban qenia e tij e pakufishme. Sot do të flasim shkurtimisht rreth emrit vijues e që është emri El Jabbar. Ky emër I Allahut Azza wa Jall është përmendur një herë në Kur'an dhe kuptimi I tij është shumë I madh. Kuptimi I tij është shumë domethënës. Dhe për kuptimin e këtij emri krijesat në mënyrë të veçantë njerëzit kanë nevojë në vazhdimsi. El Jabbar I plot fuqishmi, ngallënyesi, bizotruesi është një emër I cili I përshtatet cilësisë së Allahut Azza wa Jall dhe I përshtatet realitetit të qenies së tij. Ai nuk ka nevojë për askënd, ai është I plot fuqishëm, krijimi I tij është aq I madh sa që nuk mund që njeriu si një krijesë e vogël të mundohet dhe të kufizoj atë që Allahu Azza wa Jall ka krijuar. Për shkak se është I gjithfuqishëm. Për shkak se krijesa dhe krijimi I tij është I paarritshëm për krijesat e dobta si jemi ne. Allahu Azza wa Jall në këtë emër përmban në të, tregon në të shumë porosi. Dhe ne do të shkoqisim vetëm 3 nga këto porosi. E para, El Jabbar, do me thonë se Allahu Azza wa Jall është mbi krijesa. Ai është larg mbi qiell.
Dhe përmes këtij emri Allahu don t'i tregoj të gjithë robërve të tij se lëvizjet dhe përshpëritjet që i bëni gjatë ditës dhe natës, që të gjitha i vëzhgon ai që është lart mbi ne. Allahu Azza wa Jall është me neve me dijen e tij, me mbikëqyrjen e tij, me shikimin e tij, me qasjen e tij të drejtë për drejtë në punët tona, kurse ai me qenjen e tij është lart, sepse ai është i lartësuar. Andaj, prej kuptimeve të xhebarit dhe prej kuptimeve esenciale dhe themelore të tij është se të mendojmë, ta kemi në ndjenjë se është dikush lart që na sheh. Është dikush lart që na dëgjon, është dikush lart që na ushtron. Kuptimi i dytë i emrit El-Jabbar është se Allahu Azza wa Jall është mbizotrues dhe caktues i çështjeve tona. Në jetën e përditshme, secili prej neve, qoftë kur lind, qoftë kur jeton, i nënshtrohet gjykimit të Allahut. Secili prej neve, kur ta godet vdekja, dikën prej të afërmëve të tij, thot nuk kemi ku me ikë prej Allahut. Secili prej neve, kur i zbret një sprovë në jetën e tij, një problem dhe një breng, thot nuk kemi çka me bë, ka ardhur prej Allahut. Dhe kjo është e vërtetë, sepse ai është xhebar. Ai është xhebar. E lëshon sprovën, e lëshon problemin, e lëshon vdekjen dhe i lëshon këto gjëra për t'i treguar robërve si mua dhe te se ne jemi shumë dobët kashi Allahut Azza wa Jall. Ne nuk kemi mundësi që ta largojmë dëmin nga vetja jonë, nëse Allahu nuk don. Ashtu qysh nuk kemi mundësi ta sjellim dobinë në veten tonë, nëse Allahu nuk don. Ne jemi rob të dobët të Allahut Azza wa Jall. Ne jemi rob të dobët të nështruar ndaj urdhit kozmologjik të Allahut Azza wa Jall në këtë botë. Prej si kemi ardhur derisa dalim nga kjo botë. Dhe kjo në vetvete të nderuar besimtar ngërthen një kuptim tjetër më të madh. Kjo në vetvete ngërthen një kuptim tjetër më të madh. Sikur që nuk kemi mundësi të ikim ligjit të Allahut në natyrë që ka caktuar për neve, ashtu nuk duhet të ikim ligjit të Allahut në detyrat që ka kërkuar prej neve. Allahu i cili ta cakton një gjë të caktuar, dhe ti do të bësh në të. Dhe secili prej neve do të kalon prej aty. Dhe në mesin e këtyre gjërave vdekja të cilën nuk mund t'i ikë askush. Allahu po ashtu ka urdhëruar në mënyrë të prerë që besimtarët muslimanë të nështrohen urdhrit të tij që ai e don. Allahu Azza wa Jall i ka urdhëruar gjithë besimtarët që të veprojnë punë të mira. I ka urdhëruar gjithë besimtarët me 5 shtyllat madhore të Islamit, duke filluar nga shahadeti, namazi i cili bëhet 5 herë në ditë, zekati, Ramazani e kështu me radhë. Andaj ashtu siç nuk kemi mundësi me ikë prej xhebarit, ashtu siç nuk kemi mundësi me ikë prej xhebarit në çështjet e natyrshme të jetës tonë, dhe përballohemi me sfida dhe me sprova, dhe pajtohemi me ato sfida, me ato sprova. Madje thojmë që jam prej Allahut dhe s'kemi çka me bë. Njëjtën kohë duhet ta kuptojmë se ky xhebari ka dërguar edhe urdhra dhe ka dërguar edhe ndalesa. Nëse na tregojnë neve se në ato të parat nuk patët ka me ikë. Ato ju erdhën. Këto dytat nuk duheni me ikë. Nëse e keni mendjen e shëndosh dhe e kuptoni tamam ç'është duhet realitetin e kësaj dynjaje dhe realitetin e krijuesit dhe realitetin e qenies tuaj si krijes. Nuk duhet me ikë prej urdhit të Allahut, ashtu qysh nuk mundesh me ikë prej caktimit të tij. Duhesh me u përmbajt urdhit të Allahut, ashtu qysh i përmbahesh sprovës kur godet ty. Duhesh me qenë konform ligjit të Allahut, thirrjes së tij, ftesës së tij që na bën neve për të hyrë në të mirat e kësaj bote, që të shpërblehemi me xhenet, ashtu qysh i përballojmë sfidave të ndryshme që na godasin në këtë botë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për neve si besimtarë, sidomos nëse e kuptojmë këtë emër të madh të Allahut Azza wa Jall. Dhe në tre, prej kuptimeve të këtij emri është se Allahu Azza wa Jall me mëshirën e tij është xhebar, që do të thonë e shëndosh zemrën e smut. Allahu i lidh dhimbjet e njerëzve, e lidh zemrën e tij, e forcon mendjen e tij, dhe në momentet caktume e forcon dhe ai e tejkalon një sprovë caktume. Allahu Azza wa Jall tregon në Kur'an se pasi që njëri të vdes,
dhe ti shka përderdhen eshnat e ti. Të bëhen copa dhe të largohen njëri pe tjetrit, ai në ditën e Kiametit është në gjendje që ti mbledh gjitha këto eshtra, t'ja ushton atyre mishin dhe ti kthen gjendje normale ashtu siç ka krijuar ty pa qenë hiç. Të kthen prap gjendje normale ashtu siç ka krijuar ty pa qenë hiç. Për të treguar se nëse Allahu është gjendje që ti mbledh këto eshtra, këto copa tua dhe ti bashkon, a nuk është në gjendje Allahu Azza wa Jall që një problem të largon? A nuk është në gjendje Allahu Azza wa Jall që zemra yte nëse të ka thyer në aspektin abstrakt, në aspektin kuptimor, që ta shëron, që t'i rrim pranë asaj, dhe është për çudi që robërit e në mesin e tyre dhe ne shpesh thojmë nuk na ka mbeti diçka tjetër vetëm se Allahu. Mirë, dhe tash ku ke Allahu? Jo më pështet, s'ku mbet dikun tjetër vetëm se Zoti më ka mbet. Mirë, dhe tash ku ke Zoti? Nuk do të mbështetesh, nuk do ta lutësh Zotin vetëm kur s'ki rrugë dalë tjetër. Sepse këtë rast e ka mundësi që Allahu mos përgjigjet. Por çështja e parë, hapi i parë është që ta lutësh Zotin para se të lutësh krijesat. Të shkosh me Zotin, të konsultohesh me Zotin para se të konsultohesh me njerëz. Andaj ai person i cili në rend të parë e mbulon dhe e mbush zemrën me Allahun Azza wa Jall, ati pastaj ai ndihmojnë krijesat, a nuk i ndihmojnë, ai do të jetë i qetë. Dhe ai këto probleme do t'i kalon shumë lehtë. Po këtë arsye, nëse e kuptojmë emrin e Xhebar, se Allahu i shnor zemrat, dije se ky emër drejt për drejt vjen në zemrën tonë dhe në kohë të provave dhe problemeve, ta shnor zemrën, ta fladit zemrën. Lutë Allahun Azza wa Jall nëse don që zemra jote me qenë e shnosh. Lutë Allahun Azza wa Jall nëse don që me ngjit dhe me forcu zemrën tonë. Dhe po ashtu Allahu Azza wa Jall jo vetëm me kaç e shnor zemrën tonë, duke ja dhënë dënimin e merituar në këtë botë zullumçarit që të ka bëu ty zullum. Dhe ti e sheh dënimin e tij në këtë dynjë. Dhe rastet për këtë rast, për këtë dënim janë shumë të mesin e njerëzve. Saqë shumë për njerëz më thonë ka qenë zullumçar i madh derisa Allahu Azza wa Jall ja thaj qafën. Dhe është e vërtetë. Allahu Azza wa Jall ja thën qafën zullumçarit në këtë botë para se të dalë para tij në botën tjetër, në mënyrë që t'ja shëndosh, ti ngushlloj njerëzit cilët ju është thyrë zemra pe zullumit ti. Andaj, nëse ty zemra të ka rënku, nëse ty mendja të ka mundu, nëse ty syri të ka lutu, lutju ati që lutja e ti nuk thet brapa. Lutju Xhebarit, thë ja Xhebar samawati wal ard, o Zot, o mbikëqyrës, o i plot fuqishëm i qiellit dhe tokës, largo ma këtë problem që më ka ndodhur. Largo ma zullumin që ma lëshoj filani, largo ma zullumçarin për jetës time. Dhe përmes kësaj ti e tregon lidhjen tonë dhe të fortë me Xhebarin, i cili pastaj ta shëndosh ty zemrën dhe ta largon problemin duke mos e ndier fare. E lutem Allahun Azza wa Jall që të na mundsoj që të jetojmë me këtë emër. Na mundsoj që ta shtim në praktikë këtë emër në momentet më kritike. Dhe ta lutim Allahun Azza wa Jall para se të lutim krijesat. Dhe të jemi pranë Allahut Azza wa Jall para se të jemi pranë krijesave. Dhe të drejtohemi tek ai para se të na drejton ai ka vetja e tij, e që atëherë është vonë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin.